Një 23 vjeçar humbi jetën si pasojë e një aksidenti në aksin rrugor Plepa Romanat. Ngjarja ndodhi rreth orës 5 të mëngjesit të kësaj të mërkure. Mjeti i Benz me drejtues 23 vjeçarin Ermal Kadriu ka humbur kontrollin dhe është përplasur me një plep buzërrugës. Goditja ka qenë fort dhe ka rezultuar fatale. 23 vjeçari që udhëtonte si pasager humbi jetën në aksident, ndërsa drejtuesi i mjetit mbeti plagosur rënd. Një aksident i rënd me pasoj 3 të plagosur u shënua në aksin Dima-Lushnje, ku një makinë që doli me shpejtësi nga rruga dytësore u përplas me një automjet të policisë. Të plagosurit u dëtonin me mjetin T-Benz dhe si pas policisë ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Këto pamje ndërkohë vijnë nga Vlora. Një këmbësor u përplas nga një makinë në rrugën transballkanike. Dyshimet janë se shoferi ishte në gjendje të dehur dhe është shoqëruar në polici për sqarimin e rrethanave. Pak minuta më vonë, 2 gra mbetën të plagosura, pasi 2 makina u përplasën në aksin Elbasan-Peqin. Vetëm fundjavën e kaluar, 4 persona humbën jetën dhe të paktën 11 të tjerë mbetën të plagosur. Shpejtësia tej normave të lejuara, parakalimi i gabuar dhe humbja e kontrollit të mjeteve janë shkaqet kryesore të aksidenteve në rrugët e Shqipërisë, krahas problematikave që kanë disa rrugë dhe mungesës së sinjalistikës. Policia po përdor një makinë inteligjente për ndëshkimin e shkelësve, e cila sipas raportimeve kap mesatarisht 500 persona në ditë në shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor.